Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të dielën se nuk ka asnjë arsye për shtim tensionesh në Kosovë për shkak të zbatimit të masave të reciprocitetit me Serbinë, ndërsa presidenti serb Aleksandar Vučić tha se Serbia kur nuk ka qenë në situatë më të rëndë dhe më të ndërlikuar lidhur me Kosovën. Të dy udhëhecit i bën këto komente një ditë para se të hyjnë në fuqi dy vendimet e qeverisë së Kosovës për masat e reciprocitetit lidhur me dokumentet e identifikimit dhe përdorimin e targave të lëshuara nga autoritetet serbe. Nga hëna, të gjithë shtetasit e Serbisë që do të hyjnë në Kosovë do të pajisen me një dokument të përkohshëm që do të zëvendësoj dokumentet e identifikimit personal. Po nga hëna, më një gusht rrjedha fati 2 muajsh për të gjithë qytetarët e Kosovës që kanë makina me targa të lëshuara nga Serbia, të regjistrojnë ato me targat e Kosovës RKS. Beogradi kundërshton maset e tila dhe akuzon Prishtinën për veprime kundër qytetarve serb të Kosovës. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha të dielën se situata për popullin serb në Kosovë është shumë ndërlikuar, ndërsa luti shqiptarët, bashkësinë ndërkombëtare dhe serbët e Kosovës që të ruajnë paqen duke theksuar se nëse paqja nuk ruhet, Serbia do të fitojë. Në Prishtinë, Kryeministri Albin Kurti mblodhi të dielën Këshillin e Sigurisë Kombëtare për të diskutuar zbatimin e vendimeve, ndërsa hodhi poshtë çdo mundësi për destabilizimin e situatës. Unë jam Kryeministri Progresit dhe Shpresës, e di që në fqinjën ton virior në skenën politike atje, ka shumë politikan e zyrtarë dërit e kreu shtetëror që janë udheqës të frikës e të friksimit. Unë besoj që paqja, demokracia, sundimi i ligjit, republika, kushtetueshmëria nuk kanë alternativë. Andaj edhe uroj, besoj dhe punoj që nesër gjithçka të shkojë në mënyrë të qetë. Ne nuk do t'ju marrim dokumentet njerëzve që vinë nga Serbia në Kosovë, ne do t'ja ushtojmë një flet deklarim. Kosova dhe Serbia janë përfshirë në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve që nga viti 2011 dhe që atëherë janë arritur një varg marrëveshjesh, por zbatimi i tyre është ende një sfidë. Serbia, mbështetur nga Moska, kundërshton pavarësinë e Kosovës, që është e njohur nga vendet kryesore perëndimore. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.